Forse non devo darci mi chiesa. Io mi vado con questa tutorial, perché mi un tutorial, no, ma che non c'è, si può mi disaggiora. Tani, ho so, che mi un plan, se si può mi disaggiora. C'è una ruda, ruda, o se mbledia. Bisogna... Non so tanto, c'è della tragoia, ma poi cam tu posto. Bra, forse cam fiala. Kam fjallën për këto rrudha këtu, si bëjnë këto rrudha këtu. Si në dalin këto rrudha këtu. Që mund të përdorin, si që kam bërën të një këtu, nuk kam përfunduar, është një përparësi që do bëj, nga si ta bëjmë të gjë. Pra, kjo është projekt e sotëm, si të bëjmë këto rrudha këtu. Që mund të vendosim të mëngë, të fundi fustanit, fundi bluzës, të mënyrën. Le të vazhdojmë. Tani si që shpat, jo e kam vid kamerën tek makina e qepsi. Qëfar do bëjmë? Këtu është gjatësia, gjatësia. Njërë tjetër do të regoj dhe si pastrojt makina qepse. Kam lënë tani, se erën tjetër do të regoj dhe si përdo si ta pastrojt makina qepse. Njërë që të kemi këtë klofin, po gjithë mund arrojt avë. Atërë, të jemi këtu. Do të aqojmë këtë për të bërë rrudhat ose mbledhje tek zero. Tek zero, ja. Këtë rrotën që shtu. Dhe këtu të qepja që kam 2.5, do të aqoj tek më e madhja pare kur. Do të aqoj 5. Sepse tani këtu në është lëruar, nuk është shtrënguar. 4 është normalja, pra 4 është normalja që ma bën të regull qepje, kurse sa 3-shi, 2-shi, 1-shi, i bën në koha më të lirë, ma lëron. Sa le të 0-ja, edhe të 5-a këtu këtu. Ne do të regoj se si qepet. Tani, kur do filloj këtu të qep, nuk do poj këtë këtu, që është para dhe mbrapa që ta fortos. Nuk do i bëj fortis, sepse më mbyllet po të bëj fortis. Po do filloj tani të qep. Ja, shikon si fillovi gradualisht i bëj vetë rrudhat. Jam me një dorë, më i ku pak shumë. Tani këtu do t'alim pak të madhe, do t'a kishim lidhë dhe në fillim pak të madhe, po s'ka gjelim dhe këtu, e ngrejmë tani këtë, dhe të reqë, dhe më duhet të madhë fia. Kjo ishe më mënyrën, që kërë bëm, kjo ishe mënyra parë, që e bëm vetëm e një të reqër. Shiko sa e madhe ka dalur kjo, ka dalë shumë e madhe. Më më intereson të prantaj hapi, sepse kështu e madhe duhet t'je qepja, që ta mbledh. Ka disa metoda kanë që e bënë vetëm me një, unë e kësa metoda, ja vetëm me një, po do shikëm e tjetën, sepse ka njërë që e duhet me dy, që ndje më shumë të sigur, se po t'u put njërit pe, mund t'a bësh me tjetrin. Tani, e lem pak të madhe këtë fjen, edhe ulem këtu. Dhe ma me të tjetër. Këtë e pak lartë. Tani fillojmë. Edhe njerë, mos bëni para mbrapa. Do bëjmë dy radhë, pra do bëjmë dy radhë. Edhe këtu dalim pak të gjatë, e ngrej lartë këtë. Ngrita lartë gjilë përën, ngrej dhe këtë këtu. Dhe të reqë pak. Pra qikoni, kam lënë fjenë e gjatë. Tani si që bërë atë të rjeshti parë, do bëdhe një rjesht tjetër. Edhe fjetë nga fillimi dhe në fund do t'jen të gjata. Kujdesi tani që qepni, mos kapni dhe vizën tjetër, të po kapu vizën tjetër atë nga tërë dhe nuk mund t'a bëni. Pra do jetë një pak më nga daltu. Do jetë një përbri qepjes tjetër. Dhe kujdes mos kapni këtë vizën këtu.
Tani këtu jam duke i dhe makinën vetëm me një dorë, po mbaj atë telefonin. Ja, shikoni edhe vetë peju i gjatë, këtë do e është. Pa videoj në fund dhe nuk i bëj para mbrapa. Ngrej këtë. Ja, pra, me një të qepur dhe me dy të qepura. I qarë do përmë tani? Kam i makinën. Ngrej në hapu. E marim të fijen, të, dhe të rejtim këshu. I kom në mbrapa. Duhet zjedhe më perën të një, kjo në mbrapa, pra gjithë me të në mbrapa. Shikon, po nuk vojë për para, për vojë në mbrapa. Kjo është perën në mbrapa. Ja shikon si bët. Ja të pasaj rruat të regullohë të si do t'i pas tëj. I regullon se si do t'i do shumë, për shumë po i do pak, le kaq. Po i do shumë, më bëllë ka më shumë, i bon këshu. Pra varja dhe se si i bon i do t'i. Edhe kur t'i qepin, duhet kemi kujdes, të ta kemi mirë të vëndin të. Ja, rulla. Pa kjo është me të da parë, kjo që përdojnë. Edhe në mbrapa për një të gjë, zjedhim peru në mbrapa. Pa dhe bëjmë. Ja, si u bo rulla. Dhe mund të përdojmë ku të duham neve. Mund tjetë edhe një mëngë, ka dalë më të tani që bëjmë të mëngët këshu. Në fillim, në qofë se do të bënim, parë se do bëjmë të këtu, do bëjmë njërë është do bëjmë të këthimin që më të pëngoj. Po tani nuk kishim për këto, mund të thasë në qofë se do të bënim mëngë, po kishim vetëm të si bëjmë rrudhat. Pra do më thonë është metod që ma vetëm e një nuk bëjmë dy, po për dy e bërë vetëm për demonstrim, se me një bëjmë gjithmonë. Kjo është dhe varë se si të mësosh, unë e mësuar me një dhe bëjmë me një. Në qëpëse dikush tjetër mësuar me dy, po me dy. Si të mësosh, sepse rrëbaqepsia është njëra artë, sepse për mua artë është. Po një artë që një gjdo një e shpredë dhe përdojë mënyra që ka që vetë. Tani ku kemi me dy. Këtë me dy, pra ndaj nuk e të përqej këtë me dy, sepse në të ngatrojnë fjetë. Unë, pra, për flasë gjithmonë për vetën time. Ju bënë të... Ti ka dhe që bënë më tre, o? Ja, të në. Në bënë më rrugë, da. Pra, një të më një, si të bënë me dy, bënë me një, si të bënë me rrugë.